Авокати Хаджими Лако Данимин Этамброй Тройтети Джемшит Красничи Иш Команданте Ушти Ширимтаре Т Косово Се Концедрон Т Падрейт Ндраса Претче Джемшит Красничи Т Лирот Нга Джуката Е Апелит Джемшит Красничи Т Хнен Аш Денуар Ме 80 Бург Дэ Менимий Е 500 Еро Джоб Ме Гжитат Авокати Ти Хаджими Лако Кундрштон Т Деним Дэ Сот Се Дешмитаре Т Прокурис Ишин Контрадиктор Нэ Дешмит Т Тюре Пара Трупит Гжикус Т Е Улексит Dëshmitarët të cilët ishin dëshmitarë të mbrojtur dhe figurojnë nga dëshmitari A deri tek IN dhe dëshmitari nga 1 deri në 5 ishin shumë kontradiktor dhe me këtë rast më befasoi gjykata se si ju ka dhënë besimin ka theksuar Milaku. Të gjithë dëshmitarët ishin vizituar nga prokurori afër një muaji para gjykimit dhe zuat të paragjykoj, por kjo është një lloj presioni tek dëshmitarët. Dhe pse flet për presionin ndaj dëshmitarëve, Milaku e pranon se gjykata ka konstatuar se nuk ishte presion mbi ta. Avokati të dënuarit për krime lufte, Milaku thot se dëshmitarët mohuan se kanë parë Krasniqin të ketë kryer krimet për të cilat u dënua. Avokati Milaku tha se është në përgatitje të ankesës, ndërsa ka pritje të mëdha nga gjykata e apelit. Unë prej apelit pres pafajsinë plot dhe këto do të argumentoj në apel sepse ka shumë shkelje në të gjitha fazat e prokurisë dhe prokuria e ka dëshmuar të argumentojnë inkriminimin e të mbrojtërit tim, ka theksuar Milaku. Ish e prori ushtrisë shërimtare të Kosovës u shpall fajtor për arrestimin, ndalimin e paligjshëm, cenimin e riintegrimin e trupor të shëndetit dhe torturimin e disa dëshmitarëve e civilëve të panjohur në kampet të UÇK-s në Kukës së Çantë të Shqipërisë dhe në prizën në vitin 1999. Ndërkaq së shpejti në mbrojtje të komandantit Xhemshit Krasniqi pritet të dalin edhe shumë qytetarë të Prizrenit për të dëshmuar pafajsinë e Xhemshit Krasniqit gjatë kësaj kohe.